Ku vendi bashkës konfirmon 5.004 delegat, topalli i nxjerr të palarat. Ish kryeparlamentare Josefina Topalli ka reaguar me anë të një postimi në Facebook pasi Kuvendi Partisë Demokratike konfirmoi se kanë firmosur 5.004 delegat. Pak më herët kreu i Komisionit të Kuvendit të Partisë Demokratike Jemin Gjana ka treguar shifrat e delegatëve që kanë marrë pjesë në këtë kuvend. Gjana tha se në sallë janë 5.004 delegat dhe kërkoi që emrat e tyre të bëhen publik nesër, por përkundrejt këtyre shifrave Topalli sjell versionin e saj. Ajo ironizon Lulzim Bashën se rezulton 5.004 delegat, pasi sipas saj në sallë nuk ka më shumë se 1.700 persona. Statusi nga Topalli. Matematicienti im, interesant. Lulzim Bashës i dalin 5.004 delegat, edhe pse në sallë nuk ka më shumë se 1.700 vet. I bie që në një kolltuk të rinë 3 vet. Gjithmonë i dalin më shumë vota se delegat, një lloj dolën edhe në 2018. Nesër do t'u tregojmë letrat ta Lulzim Bashës.